Së fundmi, do doja që të riktheja në vëmendjen tuaj një debat të fortë dhe të drejtë që ne bëm që në fillimet tona, kur u fol për armët kimike siriane. Në këtë arenë është folur për gjithçka, janë përdorur fjalë të rënda, pa kursyer, gra, burra, familje. Ndërkohë që dua t'i rikthej qytetarëve shqiptar në vëmendje, ose gjithatyre që nuk e dinë këtë gjë, që ato lëndët kimike që nuk ishin armë kimike, po ishin lëndë që po të bashkoheshin me disa element tjerë bëheshin armë, u shpërbën në një port, krejt përball portit të Durrësit në Itali. As kërkush nuk u dëmtua, as kërkush nuk u ngrit, sepse u dhanë siguri, nga partnerët tanë strategjik, ashtu si u dhanë dhe në atë rast, të sigurisë që kishte shpërbërja e këtyre elementëve të rrezikshëm. Shumë kush nuk e di, po t'jeni të sigur që ato janë shpërbër pak milje larg bregdetit tonë. Do të kishim dashur shumë që botën ta kishim pa plera, po shoqëria e konsumit na e vështirëson këtë gjë. Ndaj, duhet që ne të mund ta mbajmë vendin tonë sa më të pastër, por sigurisht, duke mos lënë pas dore as për punimin e tyre, qofshin këto tonat, apo ato lënë të para që modestisht mund të ndihmojnë në mbajtje në këmbë të një industrie të caktuar.